Mirëdita. Pas ndërgjegjësimit të shqiptarëve, pas denoncimeve zyrtare dhe mediatike të narkoshtetit shqiptar si rrezik madhor për sigurinë e rajonit, Europës dhe më gjerë, pas paralajmërimeve të përsëritura të administratës së Shteteve të Bashkuara për problematikat e mëdha të karteleve të drogës dhe lidhjeve të këtyre karteleve, Edi Rama ktheu dje përgjigje. Vendet të cilat na përmendin drogën, të shohin veten e tyre se kanë më shumë se ne. Kjo është tipike përgjigja e një padrinoje. Kjo është tipike përgjigja, reagimi i një njeriu në rreth të kuq, i cili pasi ka humbur çdo shpresë se mund të dalë nga rrethi i kuq, fajëson të tjerët për çka është autor dhe përgjegjës kryesor. Është e vërtetë se droga dhe trafiku i drogës është një fenomen botëror, është një fenomen rajonal, europian dhe botëror. Por është e vërtetë se në hartën e drogës në Europë nxin më shumë se çdo vend tjetër narkoshteti i Edi Ramës dhe vetë Edi Rama. Është e vërtetë se droga është një problem për të gjitha vendet. Por është e vërtetë nga ana tjetër se droga apo se vendet e tjera kanë Shqipërinë si furnizues kryesor të kanabisit. Është e vërtetë se vendet e tjera kanë problem drogën, por është po kaq e vërtetë se furnizuesit më kryesor të kokainës në Europë janë klanet e drogës të lidhura direkt me Edi Ramën. Janë klanet shqiptare të drogës, transportuesit kryesor. Është e vërtetë se droga përbën një problem për rendin e sigurinë, por e vërteta është se sot ka vetëm një vend në Europë në të cilin ministri i Brendshëm dhe superministri Të jetë gjetur i implikuar si trafikant dhe të ketë lëshuar antimafia italiane mandat ndërkombëtar arresti për Saimir Tahirin e Edi Ramës. Është e vërtetë se si në asnjë vend tjetër të Europës, vllau i kryeministrit është byrazer me trafikantët. Dhe është gjetur në dhjetra raste komunikimi dhe bashkëpunimi me ta. Është e vërtetë se në Shqipëri si në asnjë vend tjetër, kanabizimi u bë politikë zyrtare dhe që nga ai vit i zi për drogën, Shqipëria renditet e para për eksportin e kanabisit në Europë. Është e vërtetë se si në asnjë zyrë tjetër kryeministri, Edi Rama pret bosët e Sinaloas, e kartelit Çela edhe kartelit Troplini dhe karteleve të tjera. Si asnjë kryeministër tjetër, narkokryeministri shqiptar, emëron koordinatorin për klanet e drogës, Ergys Agasin. Është e vërtetë që vendet e tjera kanë problem me drogën, por nuk ka asnjë vend në Europë, absolutisht, asnjë, në të cilin eurot e trafiqeve të drogës të futura me kontejner, autobuza, mikrobuza në vend, të zhvlerësojnë euron dhe dollarin me 35% dhe të japin një goditje fatale ekonomisë shqiptare. Kjo nuk ka ndodhur dhe nuk ndodh në asnjë vend tjetër. Në çdo vend tjetër përveç Shqipërisë, euro, jo që s'ka njohur zhvlerësim, por ka njohur gjithnjë një vlerësim të ngadaltë, por në rritje. Kurse në Shqipëri, një rënie dramatike, rënie e cila ishte goditje fatale për eksportet të këtij vendi. Rënie e cila boshatisi plazhet shqiptare, dy vera me radhë. Dhe Edi Rama, narko regjimi i tij numëron për turistë pasagjerët e linjave të lira të Rinasit. Udhëtarë, vizitorë dhe asgjë tjetër. Plazhet para shqiptarëve kanë qenë të boshatisura si kurrë ndonjëherë më parë gjatë këtyre verave. Është e vërtetë që klanet kartelet shqiptare të drogës dhe jo vetëm shqiptare, përdorin dhe porte të tjera të vendeve europiane për shkarkimin e ngarkesave të mëdha të kokainës. Por është e vërtetë se nuk ka asnjë vend tjetër si Shqipëria në të cilin portet të jenë që të gjitha në dispozicion të karteleve të drogës. Përfshi dhe portet. e peshkimit. Pra, Edi Rama u përpoq të lajë duart si padrino i, i narkoshtetit duke akuzuar vendet partnere drejt të cilave eksporton drogë dhe krim 24 orë mbi 24 orë. Por, këta janë dështime, përpjekje të kota. Se e vërteta është që dhe ato operacione antidrogë të kryera në Shqipëri janë ndërmarrë të gjitha pa përjashtim nga Europoli, Eurojusti, DEA dhe agjencitë e zbatimit të ligjit të vendeve partnerë, antimafia italiane, prokuroria gjermane, në mënyrë absolute asnjëra, asnjë operacion i rëndësishëm nuk ka qenë iniciativë e policisë apo organeve shqiptare. Përkundrazi, përkundrazi, kanë qenë dekonspirime shumë të mëdha. Mos harroni ju, pra, klanin rastin Xibraka, kur u instalue uzina e miellit të bardhë më e madhe në Ballkan. Dhe Olsi Rama, sipas dëshmive të depozituara në prokurori, është njeriu që përcolli jashtë shteti Genti Xhixhën, bosin e grupit të Xibrakës. Pra, në çdo fjalë, në çdo qëndrim, në çdo përpjekje të Edi Ramës, ai vetëm sa vetë demaskohet më shumë. Është vetë droga Edi Rama. Është vetë kartel të drogës. Nuk ka kryeministër tjetër në Europë që t'u ketë dhënë trafikantëve miliona e miliona metër katror troje publike. Shqipëria sot është lavatriçja më gjigante e kontinentit të parave të drogës. Treguesi i ndërtimit në Shqipëri është tre herë më i lartë se sa treguesi mesatar i ndërtimit në Bashkimin Europian. Ndaj dhe dënoj me forcën më të madhe këto qëndrime të papërgjegjshme, përpjekje të turpshme Edi Ramës për të akuzuar vende partnere në mënyrë që të mbulojë të mbulojë krimet e tij, lidhjet e tij monstruoze me drogën dhe shndërrimin e Shqipërisë në eksportues kryesor të krimeve, drogës dhe trafiqeve në kontinent. Përsëri vazhdon censura 100% e plotë dhe totale e si kurrë ndonjëherë për Ballukun dosjen e saj. Ajo çka mund të informoj unë, të dhëna nga qytetarët digjital, më pohojnë se Balluku, Lubia, është në kërkim të blerjes së shtetësisë dhe pashaportave, jo në një, por në disa vende. Përpjekjet e fundit të saj kanë qenë për të blerë pasaportë me investim në Serbi. Thuhet se ato përpjekje nuk janë kurorëzuar me sukses. Pas disa përpjekjeve që ajo bëri në gjirin në vendet e gjirit persik. Pra, Lubi Balluku po përgatitet të blejë shtetësi për të shpëtuar në mënyrë për, për të për të shpëtuar në mënyrë përfundimtare përgjegjësisë para ligjit pasi ajo ka vjedh në Shqipëri dhe shpërdoruar miliarda, miliarda, miliarda euro. Gjatë periudhës saj, ajo ka administruar 12 miliard euro. 12 miliard euro. Më shumë se kushdo tjetër në historinë tonë kombëtare. Po ajo ka vjedhur nga 90 gjer 100%. Natyrisht kurrë autore e parë. Edi Rama qëndron mrapa çdo vjedhje. Tani, ajo kërkon të blejë shtetësi, sipas burimeve, përpjekje të fuqishme ka bërë dhe në Beograd. Ndërkohë, po interesohet dhe në vende të tjera që e kanë këtë praktikë. Thirrja ime për komunitetin ndërkombëtar është asnjë asnjë pranim i kërkesës për shtetësi të një personi që në shërbim të Edi Ramës qëndron në themel të krizës madhe, në themel të varfrimit të një populli të tërë. Imagjinoni ju 12 miliard euro. Që ka patur ajo në portofolin e saj dhe që ka gjithsej në sipërfaqe 8 rrugë të shkatërruara apo 15 rrugë të shkatërruara se janë ca fshatrave dhe s'ka asgjë që u mbetet shqiptarëve. Do të ishte shkelje të gjitha konventave ndërkombëtare, çdo pranim i kërkesave të saj. Rikujtoj dhe njëherë se çdo qindarkë e saj është një vjedhje që Edi Rama dhe Lubi Balluku ka bërë shqiptarëve. Ndaj dhe u bëj thirrje vendeve të Europës dhe të botës, institucioneve financiare ndërkombëtare dhe bankave të huaja, të ngrinë me urgjencë çdo llogari të Lubi Ballukut dhe Edi Ramës, se ato janë pasuri të qytetarëve shqiptarë. Së fundi, së fundi, Është dëshmia e turpshme, e turpshme, e re, e kontrollit total të Edi Ramës mbi sistemin e drejtësisë. Siç janë informuar shqiptarët, në kundërshtim flagrant me ligjin, me kushtetutën, por edhe me një seri precedentësh të gjykatës së lartë, Skapi i partisë me urdhër të Edi Ramës vendosi të mbyllë kapakun e pusetës me emrin Irena me tre mbiemra. Nuk ka shembull më të turpshëm. Nuk ka dëshmi më flagrante të kontrollit të sistemit të drejtësisë nga Edi Rama sesa rasti i Irenës me pesë mbiemra. Prokuroria e Përgjithshme ndejti dy vjet gjoja për të vërtetuar vendimin penal të sjellë nga shteti grek me vulë apostile. Me vulë apostile vendimi. KLGJ-ja me urdhër të Ramës refuzoi të konsideronte vendimin me vulë apostile dhe ka nënshkruar në mbrojtje të Irenës sipas direktivës Ramës katër përgjigje duke thënë se do shprehej veç pasi të merrte konfirmimin me shkrim nga Prokuroria e Përgjithshme. Por, pasi prokurori i përgjithshëm konfirmoi vendimin penal të Irena Ramës, Irena Gjokës, edhe Rama mund t'i thuhet, se aty është kjo një lloj. KLGJ-ja ndryshoi qëndrim dhe ia kaloi ILD-në. Ia shtojmë dhe një mbiemër se i bën ma mirë. Jo vetëm kaq, por raporti i prokurorit të përgjithshëm shpallet top sekret. Keni pa ju njerëz si këta, më thonë, po jo. Skllevër të Edi Ramës. Çfarë mund të ketë për sekret përveç frikës nga Edi Rama dhe vetëposhtërimin që nuk duan t'i bëhet publik Irena Ramës? Prokurori i përgjithshëm nuk ka guxuar të shprehet për Irenën me tre mbiemra, as për dëbimet nga dy dëbimet nga Greqia, dëgjojeni qytetarë. As për prokurën që Irena ka lëshuar për të kundërshtuar dëbimet, as për falsifikimet sikur ishte minoritare. Ajo është myzeqare, paraqitet si minoritare. E keni pa ju parasysh. E keni. As për falsifikimin e formularit të dekriminalizimit, as për falsifikimin e formularit të vetingut dhe as për mosinformimin e KLGJ-së mbi këto fakte, siç e kërkon ligji. Të gjitha sy të mbyllura me urdhër të Edi Ramës. Prandaj fshehin raportin, nuk e jep raportin Olsi Rama, Olsi Çela, dhe nuk ia japin palëve ndonëse atyre me ligj u takon të interesuara. Në SPAK, Dëgjoni tani. Në skapin e partisë janë bërë disa kallëzime penale në lidhje me veprat penale të Irena Gjokës, lidhur me një. Mosdeklarimin e dënimit penal në Greqi nga Irena Gjoka në formularët e dekriminalizimit. Përveç deklarimit që duhet të bënte për vete në KLGJ. 2. Mosdeklarimin e dëbimeve të saj në formularët e dekriminalizimit. 3. Shpërdorim detyre sepse asnjëherë nuk ndërmori veprime taksative të ligjit për deklarimin e këtyre rrethanave në KLGJ. Pra, të gjitha këto u mbyllën me urdhër të Edi Ramës. Altin Troplini, po me urdhër të Edi Ramës regjistroi procedim penal pa emër për të mbrojtur Irenën me tre mbiemra. A thua se nuk dihet, nuk dihej kush e kish bërë dhe nuk guxoi të pyesë kallëzuesit, por e mbajti në sirtar dhe e përdori veç dhe përdori veç letrat e falsifikuara të Irenës me tre mbiemra. Skapi i partisë me urdhër të Edi Ramës mori përsipër, dëgjoni ç'kanë bërë. Dëgjoni qytetarë. Irena me pesë mbiemra është shtetase shqiptare. Dhe ajo në Shqipëri gjykohet dhe vlerësohet vetëm nga ligji shqiptar. Dhe ligji shqiptar e detyron Irenën me pesë mbiemra të deklarojë çdo dënim që ajo ka marrë në një vend tjetër. Por meqenëse Republika Helenike, për arsye të veta, dënimet një vit e poshtë, pas 15 vitesh i shuan, i fshin, sipas Artur, Artur Troplinit, kjo nuk është e dënuar. Ky është një krim dhe një turp i shëmtuar. Ajo nuk po gjykohet në Greqi, po gjykohet në Shqipëri. Autoritetet greke kanë lëshuar vërtetim me vulë apostile se ajo është dënuar një vit nga gjykata e Janinës. 2. SPAK kërkon të shfajësojë Irenën me porosi të Edi Ramës se nuk ka pasur dijeni për dënimin penal në Greqi. Dëgjojeni tani. Mirëpo, në të gjitha rastet përveç Irenës, ata që kanë deklaruar se s'kanë patur dijeni, nuk u është marrë parasysh, po janë dënuar. I tillë është rasti i gjykatësit Thanza. I tillë është, i tillë është rasti i Kreshnik Hajdarit, kryetarit, ish kryetarit të bashkisë Kuçovës. Pra standardi i Irenës është standardi Irena Rama apo i Edi Ramës. Për ata ligji është tjetër. Për Irenën e Edi Ramës ligji është tjetër sepse është urdhri i Ramës. Unë ju kam thënë ju. Drekat e saj të shpeshta në lokalin e thjeshtrës me Linda Ramën janë bërë gosip i të gjithë lagjes ku unë banoj. 3. SPAK fshihet edhe nga dhe nuk shprehet fare për dy dëbimet, të cilat në ligjet shqiptare janë të detyrueshme për të deklarohen. As për, nuk shprehet as për prokurën e firmosur nga vetë Irena, që tregon jo vetëm se ka patur dijeni të plotë, por angazhim apo por ka angazhuar edhe avokatin në Greqi. Avokati hapi çështjen ligjore në gjykatën e Athinës, siç është treguar në media dhe gjykata ia rrëzoi se duhej të, të ngrinte në gjykatën e Janinës. SPAK 4 fshihet dhe nuk shprehet për falsifikimin e formularit të dekriminalizimit. Nuk ka rëndësi se e ka falsifikuar. Që dhe sot përbën krim në vazhdim. 5. SPAK fshihet dhe nuk shprehet për falsifikimin e formularit të vetingut. Nuk ka deklaruar në këtë formular as dënim penal dhe as dy dëbimet në Greqi. 6. Irena Rama kish lënë dhe një apartament dhe dy garazhe pa deklaruar, nuk i dinte se i kish harruar. Kaq shumë pasuri kanë këta, saqë s'dinë se ku i kanë. SPAK nuk shprehet fare për shpërdorimin e detyrës nga Irena Gjoka. Irena Gjoka ka vendim penal në Greqi për falsifikim si dhe dy dëbime. Dijenia e saj për këtë është e qartë nga prokurat që ka lëshuar për kundërshtimin e këtyre masave me avokat. Por dhe duke lënë mënjanë çështjen e dijenisë, publiku i kujtohet se në të gjitha rastet e daljes vendimeve të tilla, subjektet kanë deklaruar subjektet kanë deklaruar se nuk kanë pasur dijeni për këto vendime. E megjithatë, janë dënuar me burg, ju kujtojmë këtu rastin e fundit të Kreshnik Hajdarit, kryetari i Bashkisë Kuçovës, Elvis Roshit, ish kryetarit të Bashkisë Kavajë, apo gjyqtarëve dhe prokurorëve të tjerë të sistemit të drejtësisë, por gjithashtu edhe një sërë zyrtarësh të rangut më të ulët, të cilët janë dënuar me burg për mos deklarim të ndodhi të akteve të tyre, të dëbimeve të tyre, pavarësisht se kanë patur dijeni. Shih vendimin e Kolegjit Penal të Gjykatës së Lartë, numër numër 1612, numër 1033, i gjykuari ushtronte funksionin e këshilltarit, dëgjoni tani, kanë dënuar këshilltarin, anëtarin e këshillit bashkiak të Korçës. Ai është dënuar. Fut në burg për këto. Pra, janë një seri dënimesh të dhëna në emër të ligjit dhe për ligjin, por ka asnjë lloj qëndrimi dhe vetëm mbrojtje për Irena Ramën me mbiemrin e saj të ri, se tani e tutje ajo do quhet Irena Gjoka, Maneku, Rama e me radhë. Këto ishin çështjet. Zoti Berisha, ndërkohë Ministrja e Shëndetësisë një ditë më parë pranoi që pas datës 20 të çdo muaji nuk do të mund të kryhen më analizat për pacientët për shkak të mungesës së fondeve, duke faktuar dështimin e një tjetër koncensioni, atij për laboratorët. Cili është qëndrimi juaj lidhur me këtë? Ministrja e cila ka marrë detyrën për këtë çështje, unë e përgëzoj për deklaratën që ka bërë, ka thënë të vërtetën. Paratë i ka vjedhë Edi Rama me Ilir Beqen dhe me atë tjetrën Manastirliu. Janë përgjegjës kryesor. Nuk ka ndodhur kurrë ndonjëherë, hera e parë që ndodh në historinë e këtij vendi, që shteti, që spitali më i madh i vendit të mos u përgjigjet qytetarëve me analizat të cilat i kanë pas të garantuara. Kjo është rezultat i vjedhjes së fondeve nga muratori i Edi Ramës, a ju kujtohet apo jo? Muratori që erdhi kishte kishte dy vetë në kompani, që u bë dhe pronar i laboratorit më modern. Një laborator i blerë me aparaturat absolute më moderne, me një ekip me një ekip profesionistësh të aftë të shkallës më të lartë, që punonin në atë laborator të spitalit dhe që të gjithë u larguan kur muratori Edi Ramës mori përsipër analizat dhe tani kanë vjedhë së bashku, është Edi Rama autori kryesor. Ajo ka thënë atë gjendje sepse. Kontrata ka qenë kontratë korrupt, kryekëput korruptive, tmerrësisht korruptive dhe ka dëmtuar thellë interesat e të sëmurëve dhe publikut shqiptar. Zoti Berisha, dje paralajmëruat protesta të fuqishme. Si do të jetë, si do të jenë strategjia e këtyre protestave? Do të ketë një intensifikim të lëvizjes opozitare? Ndjesë shumë se u vonum për të njoftuar datën, do e njoftojmë momentin më të parë. Protesta dhe vetëm protesta është reagimi i opozitës. Kjo opozitë, Edi Rama mendoi dhe deklaroi se çështja Balluku është mbyllë, po ajo s'mbyllet kurrë sa ky vend të ketë opozitë. S'mund mbyllet kurrë, se është çështja Rama. Çështja Balluku për opozitë është çështja Rama. Po kërkon shtetësi të huaj, por ndërkohë ajo është shfaqur në Fier, ku thotë se ka ndezur motorët për zgjedhjet e ardhshme vendore në këtë qark. U bëj thirrje qytetarëve të Fierit, u bëj thirrje qytetarëve të Fierit në çdo hap që ta shohin, ta gjuajnë me vezë dhe domate hajdutën. Gjuajeni me vezë dhe domate se kjo është përgjigja që i bëni jo vetëm për dinjitetin tuaj, por për të gjithë shqiptarët. Faleminderit.